Kuro ishi smut njeri. Nëse djetarë kanë thanë Allahu Gjellora e godet besimtarin apo njeri jun me liksira që tja kalzoje atë që ka atash me kuptu me fej, po që ka kuptu e. Allahu Gjellora thotë unë jam maj madhe. Dikush se kupton, në regull, qoja smuja, vijin virusi. A këni po, shko të njeri smuti, shko në spital. Vizitoni spitalet ka njëherë, ja u kujtoj njëve një metin e shëndetit që. Vizitoni varezat e ja u kujtoj një metin e jetës dhe ju përkujtojnë se ku kena me mrije. Po vizitojt e një smut. Allah në rru që tani po e shofim edhe smuje të kësia që u bin njerëzve si kanceri e kështu me radhë, Allah i shërof të sëmurit e muslimanve. Kur rritim e një smut, a ka baj takat me fol, a baj fitoha një shimera, dë shimera që të dojnë, ndropë për mua bejtë. Do më më bejtë, unë e kam gajlën e smujës teme. Unë duhe shërona. Ti thu, ti sa du shfoli, kafja e mirë, ushimi i mirë, vetura e mirë, a i gajlës e ka. Bile e bezdiski mua bejtë. Pse e bezdiski mua bejtë? O insan, thëtë unë e gajlën e smujës teme e kam. Shiko, një smuje i kara, ketë lezetet ja ka hu. Allah, shka i ti ka zuk tina? O insan, me një smuje, ranë lezetet. Pse ranë lezetet? E kështu edhe takvalloku. Takvalloku, kur ti e në zemër, ti i fol njeri, ti i fol e thotë, o, së më le për shtipje. Nuk më le për shtipje, pse? Dekja, logaria para Allah, dalja për para Zotit Gjelluala, adhurimet, kërkesat e Zotit. Unë s'kam me vaktu në më morë me stashka i të mërë ti. I njëtë është i smuti që e thotë, vallave, unë s'kam vakt, ju në ashtë akini vakt më morë, me kera e me duqane. Unë s'ket gajtën e smujës teme, veç dali shnosh. Që shtu edhe i devotshmi thot, o veç dali shnosh për para Zotit, s'po mi intereson për kur gjo. Nëse agjerimi të mrin tyje me të bo, 1% që shmenon i smuti, kur është i lik me shëndet, ti kime shpëtu për para Zotit Gjellë Gjellë.